unë vazhdoj të kemë, po themi, qëndrimet e mija në raport me zhvillimet brënda partisë demokratike, por ajo që nga tregoj ju përmëndët kuksin, përmëndët rogozhinën, fakt nuk do duhet haruar rezultati i 14 majt. Fakti është që nga një betej dy vjeqare brënda partis demokratike, jo vetëm nuk u arrit objektivi për cilë nisi beteja, që ishte forcimi partis demokratike, forcimi i opozitës, edhe për faktin se disa e lam betejen që në nisje të, të, të saj, rezultati ishte që opozita po dopsohe dhe vëndi Shqipëria po rezikonte të mbeste realisht pa opozit funksionale. Që ditën e parë ku ka marë funksionin tim si kuretari grupit parlamentarët partisë demokratike, jam indërgjejshëm që qëndrimet për, në raport me zhvidimet brënda partisë janë shumë të larë pra palët e kanë të pa mundur në këtë moment që flasim të ofroj një zidhje të pranushme për se cilin dhe besoj zidhja që ë, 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 është me preferushme apo ajo që unë do doja të qikoja në PD është e qartë dhe une kam publike prej dy vitesh, atëherë duke lën me njanë këtë konflikt cili nuk e kemi zidur për dy vite, si kryetari grupit kam fëtuar në një, kam dërmarë iniciativën për të fëtuar në një tryez 5 dhe 9 deputetet e Partisë Demokratike dhe Aleancës për ndryshim. Unë nuk kam fëtuar në të rejës vetëm Zotin Berisha, kam fëtuar në të rejës edhe Zotin Basha, kam fëtuar në të rejës cili ndo kolegë i cili dëshiron që ne opozitarët në parlament të kemi për ato të qështi që bijem d'akord. një agend të përbashkët, sigurisht duku undar për qështi që nuk bijem d'akord, por ka qështi cilat që ne bijem dhe akord. Fjallavjen e kemi nisur, Êh, është një qështi dhe një sim që do duhet naçoj të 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 gjithëve